Ne nuk e dimë cilët janë emrat konkret të cilët do t'i mbështeste PDK-ja ose LDK-ja. Që ne kemi një ofertë për marrëveshje, për bashkëpunim, gjithësisht marrëveshje politike. Ju e dini që Kryeministri Kurti tashmë ka bërë propozime konkrete për bashkëqeverisje me LDK-n, ndërkohë që ka shprehur gatishmërinë edhe për ofrimin e pozitës së kryetarit, kryetares së Kuvendit, qoftë për LDK-n, qoftë për PDK-n. Në ditët e mbetura, unë vërtet pres që të gjithë deputetët, por veçmas udhëheqësit e partive politike, të cilët mbi gjitha deklarojnë që janë për shmangien e zgjedhjeve të reja, të tregojnë përtej asaj se bllokojnë, domethënë, mundësinë për gjetjen e zgjidhjeve, të tregojnë specifikisht çfarë për ata do të ishte e vlefshme apo e duhur. Edhe sot që flasim, ne nuk e dimë cilët janë emrat konkret të cilët do t'i mbështeste PDK-ja ose LDK-ja, ose cila është marrëveshja specifike çfarë kërkojnë, sepse tashmë ju e dini që ne kemi një ofertë për marrëveshje, për bashkëpunim, gjithësisht marrëveshje politike. A keni me tentu Në momentin me tentu me zgjedh presidentin, apo do të shkojnë në zgjedhje automatikisht? Cili është synimi i këtyre ditëve? Ju e shihni që si deputet të grupit më të madh parlamentar, ne jemi tejet intensiv gjatë këtyre ditëve në punën në Kuvend. Janë një numër i madh i ligjeve të cilat janë duke u trajtuar, të gjithë deputetët janë duke punu maksimalisht edhe në komisione. Sot në mbledhje të kryesisë u vendos edhe për një seancë të cilën kemi propozuar ta kemi ditën e hënë. Pra ne do të kemi dy seanca, një seancë solemne për në nderim të mikut të madh të Republikës së Kosovës, Eliot Engel, ndërkohë që kemi edhe një seancë ku do të votohen dy anëtarët e Këshillit Gjyqësor të Kosovës, anëtarët e Bordit të RTK-s, anëtarët e Bordit të KPM-s dhe disa projektligje tjera të rëndësishme. Ndërkohë që ditën e hënë do të kemi një seancë ku do të votohet, do të votohen anëtarët për AKP-n, por edhe disa projektligje tjera të rëndësishme, anëtarët e Këshillit Shtetëror të Cilësisë dhe vendime tjera. Si deputet të Lëvizjes Vetëvendosje, edhe me datën 5 mars, por edhe cilëndo prej ditëve që ka një propozim, jemi të gatshëm edhe të vullnetshëm që të votojmë për presidentin e vendit. Pra, këtë pyetje duhet t'ua bëni edhe deputetëve të partive tjera, ndërkohë që Kryeministri Kurti, kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje, është duke u angazhuar edhe në vazhdimësi ka bërë propozime në zgjidhje të ngërçit në të cilën jemi tashmë. Keni me pazarin zonja Nagavci për çështjen e propozimeve, ofertave për opozitën? Kështu, mu bën një pyetje nga njëri prej kolegëve tuaj edhe pak më herët në raport me pazaret, siç i quajtët edhe ju. Lëvizja Vetëvendosje gjithmonë ka qenë serioze edhe transparente në propozimet, ofertat e veta. Për mua, pazar nënkupton praktika që i kemi parë e që fatmirësisht i takojnë së kaluarës, kur është diskutuar për terminale doganore, për pozita në ambasada, për favore individuale e për grupe të ngushta të interesit, ndërkohë që Lëvizja bën propozime për marrëveshje politike në mënyrë proporcionale me mbështetjen që na kanë dhënë qytetarët, po përtej kësaj, për të zgjidhur këtë ngërç të ri në të cilën jemi pas më shumë se një vit bllokade për shkak të pozitës së kryetares së Kuvendit, ne kemi qenë madje edhe gjeneroz në propozimet që kemi bërë për LDK-n si partia e tretë me numër dukshëm më të vogël të deputetëve se sa Lëvizja Vetëvendosje, duke ofruar pozitën e dytë në qeveri dhe katër ministri për të udhëhequr ose edhe njërën nga tri pozitat më të rëndësishme shtetërore, pozitën e kryetarit të Kuvendit, kryetares së Kuvendit. Ne kemi propozuar zotin Glauk Konjufca, nënkryetarin e Lëvizjes për president, siç e dini, në mënyrë që të mos, domethënë të mos ketë një bllokadë në të cilën u pa që jemi. Aktualisht ne nuk kemi ndëgjuar ndonjë emër tjetër i cili do të sfidonte zotin Konjufca për president. Personalisht, mendoj që nënkryetari i Lëvizjes, zëvendëskryeministri, ministri i Punëve të Jashtme, zoti Glauk Konjufca do të bënte një punë të shkëlqyeshme si president. Nëse dikush ka një mendim tjetër, do duhej të na tregonte kush është presidenti apo presidentja që do të bënte më mirë këtë punë.